Hoi Sajmir, me që bandi mu? Ashtë i të dëshmoj gjallë të qolesh. Monument. Kur dite Sajmir i që fiste për fondacioni që me stafa, ne të dy bashkë, dhe shi mori, për kësa i një janë që me stafa. Ty kështë që vete. Ta haja dhe usi që mali.